Shikuesi nderuar, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Një muze për musin e Kokalari është çelur në Gjirokastër. Një kërkesë prej shumë kohësh për dizidentin që sfidoi sistemin. Në muze janë ekspozuar materiale të ndryshme për jetën dhe veprimtarinë e musinesë. Një muze për musin e Kokalarin. Në Gjirokastër është çelur muzeu i musin e Kokalarit. Pas shumë përpjekje, Arrieta Kokalari arriti së bashku me ambasadën suedeze të siguroi një shtëpi dizidentes që la gjurmë në histori. Musines. Sopse nga jeta e Musines, fotografi e dëshmi janë ekspozuar për herë të parë në një ambient dedikuar kësaj të fundit, dhe që do të presë tash tutje, vizitor për të njohur me figurën e një gruaje luftarake me shpirt të pamposhtur, sikurse ishte Musineja. Musineja u bashkua me disidentet e tjerë të opozitës e cila si pas ideve të saj do të ishte ilegale dhe do të luftonte me mjete demokratike për një Shqipëri ndryshe. Ajo nuk mund të pranonte diktaturë, ndaj dhe i shfaqi hapur bindjet politike, por në të njëjtën kohë edhe diktatura nuk mundi ta pranonte Musinen, ndaj e goditi për vdekje. Ky muze nuk do të jetë për mua. Ky muze do të jetë për gjithë dashamirësit e Musines, për ata që e njohin, por për ata që nuk e njohin dhe duan ta njohin. Musineja nuk është një figurë apo një personalitet që na përket vetëm ne lokalistëve apo kombëtar, po dimensionet e saj janë shumë më të gjera se sa shqiptaria. Ajo që unë do të thoshja ishte se shumë kohë u përpoqja për ta realizuar këtë projekt. Por punët e mira bëhen me miq shumë dhe në fal të bashkëpunimit me organizatën Trashëgimia Kulturore pa kufi, të mbështetur nga qeveria suedeze, sot arritëm që Musines të sigurojnë një ambient, një hapësirë memoriale. Dhe në një gjuhë më të thjeshtë do ta thoshja, sot Musineja ka një shtëpi. Dhe unë shpresoj që ky muzej që ju shikoni të pasurohet edhe me materiale të tjera. Por ajo që është më e rëndësishmja është se këtu është shpirti Musines. Nuk është si muzete tjera, ku ciceronët flasin për objektet, apo për sendet, apo për personazhet. Në këtë muze është vetë Musineja ajo që fletë për veten e saj, për jetën e saj. Në qoftë se ju do shikoni, të gjitha muret janë mbushur me shënime, të cilat janë dhirë prej shënimeve të saj, por që janë të vlefshme dhe bëjnë të reflektoj këdo. Ne në përpjekjen tonë pothuajse 15 vjeçare që kemi filluar në qytetin e Gjirokastrës, por edhe në gjithë Shqipërinë për ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore, mendoj se ky është një nga momentet më kulmore, sepse këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me ruajtjen edhe me risjellin, le të themi, të një monumenti kulture në gjendjen e tij fillestare dhe restaurimin e tij, por ajo që është më e rëndësishme është që krijojmë një hapësirë për Musine Kokalarin, që është pjesë patjetër e trashëgimisë sonë në historisë së Shqipërisë, por edhe një figurë e cila jep mesazhe kaq të forta që janë një inspirim edhe një frymëzim për edhe sot, pavarësisht se ajo i ka thënë edhe ka kërkuar ato të drejtat e saj para shumë vitesh, edhe është dënuar për këtë gjë. Ky është vetëm një fillim, sepse kjo hapësirë ne shpresojmë shumë dhe patjetër që bashkë me Arrietën do bashkëpunojmë për të mbështetur që kjo hapësirë të jetë një hapësirë dialogu, të jetë një hapësirë ku të rinjtë e Shqipërisë dhe jo vetëm të qytetit tonë ta njohin Musinen. Do të njihemi në këto momente me zhvillimet kryesore nga vendi. Mungesa e fuqisë punëtore tashmë po e shënjestron dhe Shqipërinë, por jo vetëm forca e krahut, vendet vakante të punës po shpallen edhe për trurin. Referuar publikimeve të Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive, në vetëm një muaj janë 188 kërkesa për punonjës të kualifikuar me arsim të lartë, por cilat janë kategoritë që kanë më shumë nevojë edhe tregu i punës. Listimet nga sektori i privat dhe shtetëror janë për inxhinier, topograf, ekonomist, kontabilist, arkitekt e të tjerë, ndërsa në total për një muaj janë 1524 kërkesa për punë, dhe ajo që vjetre ka një dominancë të punonjësve të pakualifikuar.
shpjeguar. Ndërkohë nga Departamenti i Administratës Publike, pak kohë më parë ka njoftuar se do të shpallë 1177 opozicione pune në administratë me synimin e plotësimit të vendeve të lira në një sër institucionesh sipas nevojave. Ndërsa pak ditë më parë shpalli 11 vende vakante për të gjithë të rinj që disponojnë një diplomë bachelor në shkencë ekonomike, juridike, inxhinierike, natyrore, pavarësisht se nuk kanë eksperiencë pune. Nga ana tjetër, Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit përmes një publikimi ka njoftuar që të gjitha agjensitë private të punësimit do t'i nënshtrohen një inspektimi të posaçëm nga Inspektorati Shtetëror i Punës. Qëllimi i këtij aksioni do të jetë në kuadër të blerësimit të veprimtarive dhe kushtet e këtyre agjensive, me qëllim mbrojtjen e të drejtave të punë kërkuesve dhe punë ofruesve, verifikimin e zbatimit të detyrimeve ligjore si të punësimin e denjë dhe rekrutimin etik. Shqipëria është një nga vendet e pakta në rajon që ka të thjetur industrinë ushtarake, ka nevojë për investime, investitor, ndërmarrje shtetërore, kemi një proces transformimi në SHA për të riaktivizuar përmes investimeve për të zhvilluar industri. Tani jemi edhe më të qartë për të negociuar. Ne duhet të ndryshojmë qasjen nga Shqipëria 1 euro te Shqipëria partnere, ka thënë ai. Pra, kjo ka qenë deklarata rreth një muaj më parë e ministrit të mbrojtjes Niko Peleshi, i cili parapriu rizimit të industrisë së prodhimit të armëve ushtarake në Shqipëri. Ndërkohë, sapo ka dalë për konsultim publik projekt ligji për krijimin e shoqërisë shtetërore për prodhimin dhe tregtimin e armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Sipas ministrisë së mbrojtjes, që është dhartuesi e këtij dokumenti, projekt ligji ka për qëllim të shërbejë si akt themelimi për shoqërinë KJSH. Nëpërmjet kësaj nisme bëhet e mundur krijimi një strukture të re në formën e një shoqërie tregtare me gjitha kapacitetet e nevojshme për të ndërvepruar në tregun e sotëm kombëtar dhe ndërkombëtar. Vetëm përmes një shoqërie të tillë mund të aktivizohen dhe funksionojnë mekanizmat e nevojshme për rivitalizimin e kapaciteteve trashëguara të industrisë ushtarake në kuadrin e dinamikave aktuale në ambientin ndërkombëtar strategjik të sigurisë, vendime dhe standardet e NATO-s, theksohet në relacionin e projekt ligjit. Gjithashtu, ky proces ka për qëllim të nxjerrë inovacionin dhe zhvillimin teknologjik në fushën e industrisë së mbrojtjes nëpërmjet një bashkëpunimi të ngushtë me sektorin privat. Të ardhurat që buxheti i shtetit mbledh nga produktet e aksizës janë rritur nga viti në vit, të dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave tregojnë se përgjatë periudhës janar-prill 2024 të ardhurat nga aksiza janë realizuar në masën 17.7 miliard lek, 1.7 miliard lek ose 10.4% më shumë se një vit më parë. Por nëse do të bëjmë një analizë ndër vite për të njëjtën periudhë, vjetresa të hyrat në buxhet nga ky zonë janë rritur në mënyrë progresive në 5 vitet e fundit, ku në 2020 regjistroheshin në 12.6 miliard lek, duke arritur në shifrën rekord të 17.7 miliard lekve gjatë 4 muajit të parë të këtij viti. Rritja e të ardhurave nga aksiza ka ndodhur për shkak të disa arsyeve. Së pari është të rritur ndjeshëm ndër vite importi produkteve të aksizës si karburanti, kafeja, bira dhe duhani për shkak edhe të zhvillimeve pozitive të sezonit të turizmit, ku vitin e kaluar u arrit një bum vizitorësh në afro 10 milion, çka ka sjellë dhe rritjen e konsumit të këtyre produkteve, duke shtuar kushtu dhe prodhimi vendas të verës, birës dhe pijeve alkolike. Nga ana tjetër, në janar të 2023-shit, qeveria vendosi të unifikojë aksizën në nivelin prej 710 lekësh për prodhuesit e birës dhe pijeve alkolike vendase dhe të huaja. Duke qenë se shumica e fabrikave nuk arrin pragun në 200.000, ka bërë që gjithë kjo kategori të paguajë thuajse dy fishin e vlerës për më shumë se një vit, çka është reflektuar në të ardhurat. Dalemi tashmë në një blok informativ nga Bota. Kompania hapsinore Jeff Bezos Blue Origin nisi të dielën një ekipazh prej 6 personash në hapësirë duke rifilluar biznesin e saj qendror të turizmit hapsinor për herë të parë që nga nën orbitali i tij një raketa Shepard në vitin 2022. Jam në ekstaz, ka thënë Ed Dawet, i cili në moshën 90 vjeç e 8 muaj bu personi më i vjetër në hapësirë pas uljes. Ai tha se së bashku me pasagjerët e tjerë të ulën në një kapsulë në formë pike në majtë raketës ishte një eksperiencë e mrekullueshme. Kapsula u kthye në tokë në parashuta duke mbyllur një mision që zgjati afërsisht 10 minuta. Njëra nga tre parashutat e kapsulës nuk u fry plotësisht, një pengesë që mund të tërheqë vëmendjen përpara fluturimit të ardhshëm të raketës.
Ky ishte kandidati i parë me ngjyrë i cili u zgjoll nga ish presidenti amerikan John Kennedy në 1961 për t'u trajnuar si astronaut, por deri më tani nuk ishte fluturuar kurrë në hapësirë. Teknologjia ka përbaruar ndjeshëm dhe se lidhja e internetit është përmirësuar në mbar botën, ajo mundson që pajisjet e aplikacionet tona të bëhen më efikase për përdorim praktik. Nëse duam të çojmë digitalizimin në një nivel tjetër së pari, duhet të ngrejmë lidhjen globale. Në ditët e sotme ne kemi shpejtësitë e internetit 5G, por na duhet diçka më shumë. Për fat të mirë, firmat japoneze kanë zhvilluar pajisjen e parë 6G në botë, duke sjellë këtë të ardhmë të lidhjes së paprecedentë të internetit më afër realitetit. Deklarata zyrtare për shtyp e zhvilluesit lidhjes në internet.com ndan më shumë detaje rreth projektit 6G. Si rezultate ata krijuan pajisjen e parë 6G në botë. Është e lehtë të supozohet se pajisja 6G ofron thjesht internet më të shpejtë, por ka ndikime të rëndësishme afatgjata. 6G përshkruhet si gjenerata e 6 riteve celulare për teknologjinë celulare. Ajo mund të eliminojë buferimin, nevonesa dhe shkëputjet në mbar botën. Më rëndësishme do të përmirësojë lidhjen makinë me makinë dhe do të realizojë një të ardhme si interneti i gjërave. Qeveria britanike vlerëson se do të shpenzojë të paktën 4.7 miliard pound për zbatimin e marrëveshjeve kufitare pas Brexit, pas vonesave të përsëritura në vendosjen e rregullave të reja. Britania votoi për t'u larguar nga Bashkimi Evropian në vitin 2016, por retikulli ishte shkalla e detyrës për të zgjidhur zinxhiret e furnizimit dhe për të ngritur kufit doganor, saqë vetëm këtë vit vendosi rregulla të reja. Faza e parë të ashtu quajtur modeli i ri operativ i objektivit kufitar të Britanisë, që kërkon certifikim shtesyri në fuqi më 31 janar. Një fazë e dytë filloi më 30 prill duke futur kontrole fizike në porte. Një fazë e tretë që kërkon deklarata sigurie dhe sigurisht është planifikuar për 31 tetor. Zyra kombëtare e auditimit tha se shifra prej 4.7 miliard poundësh është shuma që qeveria parashikon se do të shpenzojë në 13 programet më të rëndësishme për të menaxhuar kalimin e madhrave për tej kufirit pas Brexit dhe për të përmirësuar performancën gjatë gjithë jetës së programeve. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajme, shumë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ndajemi këtu, mirëpafshim. Vendi ynë do të ndikohet nga kushte kryesisht të qëndrueshme atmosferike si pasojë aktivitetit të dy anticikloneve. Megjithatë, nuk do të mungojë dhe departimi i qendrave të presionit të ulët, të cilat do të sjellin një paqëndrueshmëri të lehtë. Në këtë mënyrë, për pothuajse të gjitha ditët moti parashikohet me kthjellime si dhe alternime vranësira shkollimtare, të cilat hera herës do të jenë deri të dendura. Vranësirat e dendura do të shoqërohen kryesisht me rreshë shiu dhe afat shkurtra në relievet malore në lindje. Ditën e sotme do të ketë rreshë shiu me intensitet ulët dhe do të përfshijë zonën e veriut dhe qendrën. Në periudha afat shkurtra këto rreshje në këto zona do të jenë edhe në formën e shtrëngatave. Temperaturat si në vlerat e mëngjesit ashtu dhe në ato të mesditës parashikohen të jenë në vlera normale të mesatarëve klimatike mujore për vendin tonë. Vlen për të theksuar fakti se për shkak të lagështirës së lartë në ajër do të përjetohet efekti zagushi, ku temperaturat do të përjetojnë disa gradë më të larta për trupin e njeriu se ato të regjistruara në kafazin meteorologjik.